ka me shku te Leoni Dent, minerikta dhan pusht, edhe ka me shku dikon ku të muj mi drejtu vesht. Mi ka vesht krap, edhe keni me po kushë më lësurja. Se më duket vishë që ta vesht, po ma prishin bukurin. Jo, miri ki, po shfa miri mëre, sire. Aj, se nështë asoram, se s'jom të ehik vishin krejt. Vishë shtë me lepit, vishë e kopit që të me një pesh. Nuk është haram nështë, si pas sire aftobusit. Ane, ane, ke shumë të muhe. Une, me që të vesh, jam bo e famshme. E së më batë thonë një une, ta o veshën, une këmë thonë ma është në ishë. Edhe që të këmë dhejnë. Ej, deli fit kredia, pukujna po janin, letë kanë lajtë këshia. Alla ile, qa po kesh një, të kesh e dhonë. Për e më në poshe rrët njërës, di kam vinë të fjallë mua, ma e gua, hë.